seancë, ashtu si javën e shkuar, është braktisur nga deputetet e vetëvendosjes, apo jo? Çfarë po ndodh, zoti Selmanaj? Është normale që të vijohet puna në kuvënd në këtë mënyrë, duke penguar, le themi, majoranca opozitën e duke mbajtur peng me votat e saj? Në fakt, lëvizja e vetëvendosjes, kur ishte në opozitë, sillej ose vendoste precedente ndoshta të papame në këtë botën demokratike, atëherë me gazin dhe të sjellës, dhe tashti po bën veprime që ndoshta përsërien të papame në botën demokratike, kuptimin e asaj që shumica parlamentare të ikë nga përgjithësia ose të ikë nga seanca. Nuk është hera e parë, domethënë që lëvizja e vetëvendosjes po e bën këtë, tashmë e ka shndërruar në praktikë saj. Madje është shndërruar dhe në pengus të shumë proceseve ose të instrumenteve demokratike që ne si deputeti kemi në dispozicion për zhvillu opozitën tonë. Kjo qeveri ka vendosë që të mos i përgjigjet pyetjeve parlamentare të deputetëve të opozitës. Kjo shumicë parlamentare pashtu ka vendosë që të mos lejoj konstituimin e një komisioni hetemor parlamentar për skandalet që ndodhen në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë për lidhur me vajnë dhe mjellin për shpërdorimet që kanë ndodhur në rezervat shtetërore. Pa kundër që është votuar në kuvend, ata kanë vendosur që të mos marrin pjesë fare në konstituimin. Është mbledhja 5 që ka ose tentativa e 5 e këtij komisioni për të konstituuar, po shumica parlamentare nuk merr pjesë.